Dhe për detyra shtëpi, mos lëvizni, mos lëvizni Razilja, puna e madhe si Razilja. Do shkoni në shtëpi kur t'ju them unë, hajde prit deri t'ju jap detyrat e shtëpisë, hajde këta. U çon direkt në këmbë këta. Shakespeare ka thënë që kush bën u aty mbrapa re? Hajde me dhe gojën. Hajde këta. U, klas time. Kam, e dini që kam 15 vite mësimon. Që jap mësim. Hajde këta. Oh. Ti moj, Alessia Francesca, qa e jemi ti? Me kë bë muhabet ti? Ha? Hajde ty vazhdo provimin. Ajja. Bë muhabet kjo. Unë këtu, qa jam unë? Ha? Kungull. Bëj provimin aty tash. Qa do ti, qa do, do not ma të mirë ti? Hajde herë. Po ku lexoj gjatë të unë, shi si ke shkrujti, kush ka mësu me shkrujt kështu tyre, ty do të çojmë në klasë parë prap me mësu me shkrujt. Ku kuptohet ky shkrim jot, shi qa ke shkrujt herë, budalliqe koti. E para herë se marr vesh qa ke shkrujt. E dyta ke shkrujt budalliqe, nuk ta rrit dot notën aty. Do t'ikësh në banjo, nuk ka, iku 5 minutëshi. Se shkove në 5 minutësh. Zoti madh, në banjo, banjo, gjithë ditën banjo ju. Zoti madh. Qa banjo, qa banjo, banjo 5 minutëshi, sa erdhët nga shtëpia i herë. Çfarë? Ti që po shikon këtë video, atë pëlqeu? Nëse po, jepi like edhe follow këtu në TikTok për të parë më shumë video.